Shkrimtar të mirë, Leon Tolstoj, I vlerësuar si shkrimtari më I madh botror, ndonse në kohët e sotme është kaq shumë I çmuar. Jeta e tij në periudhën kur jetoi pati shumë dhëmbje dhe moskuptim. Ai ishte I pambështetur prej familjes dhe miqve prej pikpamjeve të tij të ndryshme mbi jetën, fen, dashurinë dhe mënyrën e ndërtimit të shoqërisë. Në vitin 1910, në moshën 81 vjeçare, si shenjë revoltës së tij dhe për të mbrojtur më së miri ideologjinë që predikonte, Tolstoj u largua nga shtëpia dhe vdiq në ndërtesën e stacionit të trenit të Astapovos prej sëmundjes dhe pleqërisë. William Shakespeare, dramaturgu, poeti dhe shkrimtari më I njohur anglez, me shumë mister që e rrethon, është vlerësuar I dyti. Ai e bëri botën të qajë të qesh me dramat dhe komeditë e tij të papërsëritshme. Është shkrimtari më I lexuar në botë me 4 miliard libra të shitur. Talenti I tij në depërtimin e botës së çdo personazhi dhe mjeshtria e gjuhës e bëjnë Shakespearin lordin e shkrimit anglez. Shakespeare realizoi gjithsej 37 vepra, 13 tragjedi, 10 drama dhe 14 komedi. Tragjedit e tij më të famshme janë Hamleti, Henry IV, Macbeth, Romeo e Julieta. Te komedit mund të përmendim Shumë zhurmë për asgjë dhe Nata e 12. James Joyce është I akuzuar prej shumë kritikëve si shkrimtar irlandez me stil të pakuptueshëm, të vështirë dhe monoton. Në listën e shkrimtarëve më të mirë botërore nditet I treti. James Joyce konsiderohet si një nga autorët më mendikim të shekullit 20. Ai është I njohur për romanin e tij Ulixi, 1922, me veprën e shumë të diskutuar Zgjimi I Fineganëve, 1939, për përmbledhjen me tregime të shkurtra Dublinasit, 1914, si dhe për romanin gjysmë autobiografik Portreti I Artistit Djaloshar, 1916. Vladimir Nabokov, shkrimtar I rus I famshëm për romanin e tij Tërësisht tronditës për shoqëritë e të gjitha kohërave. Lolita është vlerësuar I katërti. Karriera e tij filloi pas përkthimit të veprave në anglisht, ku u bë shumë I njohur sidomos me romanin Lolita, I cili është realizuar shumë herë në filma, ku përmendet filmi I vitit 1997, aktruar nga I madhi Jeremy Irons dhe Melanie Griffith. Fjodor Dostojevski, shkrimtari, filozofi dhe eseisti rus, është I njohur për veprat e tij madhështore. Në këtë klasifikim është vlerësuar I pesti. Veprat e tij hulumtojnë thellë në psikologjinë njerëzore nga pikpamjet politike, shoqërore dhe shpirtërore të Rusisë së kohës. William Faulkner, shkrimtari më I rëndësishëm që prej natyrës së tij të tërhequr, ishte gati-gati I panjohur për lexuesit, derisa në vitin 1949 mori çmimin Nobel për letërsi. Ai është vlerësuar në këtë listë si shkrimtari I gjashtë më I shquar. Vepra e tij që kori më shumë sukses dhe që I dha emër është Një trëndafil për Emilin. Në fjalën e tij gjatë marrjes së çmimit Nobel, ai tha: "Është vetëm një fjalë goje të thuar se njeriu është I pavdekshëm, vetëm sepse ai do të mbijetojë. Kur të ketë kumbuar tiktaku I mbrami I fundit botës, pasi të jetë shuar me shkëmbimin e zbrapsëm e krejt të pavlerë të përshkënditjes së mbrëmjes së fundit, edhe atëherë do të ketë mbetur kumbi I një zëri, kumbi I mezindjer, I pashtershëm njeriu që ligjëron ende." Charles Dickens, shkrimtari I madh anglez, vjen në këtë listë I vlerësuar I shtati. Ai mendohet se është ndër të parët shkrimtarë anglez të cilët lëvruan romanin shoqëror. Si veçori e këtij autori është se veprat e tij përbëhen nga personazhe kryesisht fëmijëror, nga ku vijnë dhe titujt e librave. Mendohet se shkaki I kësaj është fëmijëria e tij mjerueshme, I varfër dhe pas një mjeti jetese, ai nënshtrohet punës në moshë shumë të re. Ndoshta ky është dhe çelësi I suksesit të tij nëpërmjet personazheve që krijoi. Ai pasqyroi dhe rishkroi fëmirin e tij për t'i dhënë një fund të lumtur. Veprat e tij më të njohura janë Oliver Twist, David Copperfield, Dombi e Biri, Voglushja Dorit, Voglushja Nell dhe Nikola Nickleby. Anton Çehov konsiderohet si novelisti më I madh dhe më I shquar jo vetëm rus, por mbar botror. Ai lërsohet I teti nga kritikët e sotëm. Çehov u diplomua në mjeksi, por me shaka shprehej. Mjeksia është gruaja ime, ndërsa letërsia dashnoria. Përmbledhja e novelave të tij është një nga librat më të shitur dhe më të vlerësuar të gjitha kohërave. Thellësia që pasqyron Çehov në novelat e tij të magjeps dhe njëkohësisht të fut në kolapsin e shoqërisë ruse të shekullit të 19.
Gustave Flaubert është një nga novelistët më të njohur francezë të shekullit të 19, kohë kur po lulëzonte romantizmi Hugo-it dhe miqve të ti. Ndjenjat që ushqente ndaj zonjës Eliza Schlesinger e orientuan drejt formës më originale dhe më të thellë të romantizmit evropian. Disa nga veprat e tij më të njohura janë Zonja Bovary, Tundimet e Shenandonit, Salambo dhe Një zemër e thjeshtë. Jane Austen është shkrimtarja vetme që arrin të përfshihet në listën e shkrimtarëve më të mirë botëror, pavarësisht se shumë femra të tjera kanë dhënë kontributin e tyre në letërsi. Që në 1787-ën Jane filloi të shkruante poema, histori dhe drama për zbavitjen e vetes dhe familjes së saj. Jane më vonë përpiloi kopje të 29 prej këtyre punimeve të hershme në tri bloqe, tashmë të quajtura juvenilja, që përmbanin pjesë të shkruara mes 1787-s dhe 1793-shit. Veprat e saj të mëpashme janë frymëzimi shumë filmave hollywoodian, tepër të ndjekur dhe të lexuar. Ajo është një autori që nuk do të harohet për veprën e saj krenari dhe paragjykim.